Jam shumë i emocionuar që kam gruan time Elizabeth Vir këtu sot dhe ne do të zhvillojmë bashkë disa pyetje dhe përgjigje rreth shkretëtirës për t'ju ndihmuar të gërmoni më thellë. Ne kemi marr disa pyetje shumë po, të mira. Po, kam vënë syzet sepse do të vendos në pozita përgjigjësie. Do të kemi pyetje shumë të thella. Ti dukesh shumë shumë ekzekutivse. Unë dukem shumë zyrtare, me të vërtetë. Mirë. Mirë, së pari dëshiroj të them faleminderit. Ne duam të dëgjojmë për jush, ne duam që ju të na dërgoni pyetjet dhe njohuritë tuaja. Është kaq ndihmuese. Po, është. dhe un jam shumë emocionuar që u bashkova me ju. Ju djema keni pasur një mësim të mrekullueshëm dje. Nga gjë e parë, John, si e kupton ti kur je në një shkretir? Si e di? Shkretëtira është kur Perëndia na jep ne vetëm çfarë kemi nevojë, jo çfarë ne dëshirojmë. Dhe aspekti tjetër i shkretë të tirës, përshkak se shkretë të është e gjërë Liza, gjithë e cili është i ndryshëm. Djemë të Andrei. në Bible, ata janë një shkretë të në tokë të qarë, aty kanë kaktus, të gjitha ato gjëra. Shkretë të tona janë më shumë në shpirtë. Dhe, pra më pëllqen të përshkruaj kështu, është kur përëndia duket se është një milion milje largë. Prezenca ti e tje prekshme dhe premtimet e ti që a ka bërë për ty, janë akoma më largë. Nuk është një ko, kur a po të refuzon, apo po në ngjëzhosh. Kjo është koha që ai po të përgatit ty për të hyrë në një premtim që ai të ka bërë ty. Unë dëshiroj të kthejmë te diçka që e ke thonë në fillim. Ti the se, se është kur Perëndia na je jep çfarë kemi nevojë, jo çfarë dëshirojmë. Dhe Bibla thotë se Perëndia plotson nevojat tona, tona dhe ka diçka që ai nuk i plotson dëshirat tona, pra ti nuk po e thua që për shkak se unë nuk po marr çfarë dëshiroj, jam në shkretir nëse Perëndia po plotson nevojat. Jo, jo, nuk është domosdoshmërisht dë e vërtetë. Është një shenjë që po, jam në një shkretëtir. Perëndia u dha atyre bukën e përditshme. Ata kishin marrë. Pra nevojat e tyre po plotësoheshin. Po, është por ata hëngrën një të njëjtën gjë për 40 vjet. Dhe ata pan të njëjtën një pamje një për 40 vjet. Ata kishin të njëjtën veshje për 40 vjet. Ai mbështeti atyre. ata. Ata kurrë nuk kanë për të fjetur të uritur, por ata kurrë nuk morën çfarë dëshironin. Ja pse kur ai u tha atyre me të vërtet do të thoshte diçka për ta. Do të sjellën në një tokë harlisur që ka lumej, lugina, do të jenë fusha të frytshme, Kjo është diçka që ata nuk e kishin parë. Atëherë do të thoje, do të ishte drejt themi që një shkretir ndihmon në, në krijimin e një oreksi për diçka? Unë besoj kështu. Dakor. Por çfarë perëndia synon është që shkretë të tjera së pari dhe mbi të gjitha krijon një oreks për atë të vetë. Absolutisht. Dhe pastaj të hyjë në diçka të kënaqshme sepse ai premton. Ai dëshiron të na bekojnë, por ai shqetësohet për karakterin ton më shumë se për rehatin ton të, të tanishëm. Kujtohet që gjithmonë e këtë për çfarë do ta donim tokën e premtuar pa premtuesin. Po. Dhe gjithmonë kam dier që shkre të tjera shkoa kur ne zbulojmë dëshirën tonë për fundimtare. Êshtë premtuesi po. dhe jo premtimet. Më duket nuk kam folur për këtë në mësim, ndaj do doja të aplocoja këtë pak më shumë. Unë jam shumë i manhitur nga mojësihu. E shok këtë burë dhe a i është rritur në vendin më të pasur në botë. Dua të them, me ndonë i me shumë mundësi shtëpia me bukur në planetë. A i pati ushimin më të mirë. A i mund të bëj gjithë shka që dëshiron. A i mund të dalë me këtë dovajs që dëshiron në të gjithë vendin. Doa të themë, nuk ka asgjë që këtë jalë dëshiron të bëjë që nuk mundet të bëjë. E drejtë. Por, mojësiu, kur a i la e gjiptin, a i nuk thakur. Qovë dhe vetëm njëherë. Do të ishte më mirë për mua që të kthehem në Egjipt. Unë dëshiroj të kthehem. Jo, ai po jeton në këtë njëjtat kusht Izraeli. Megjithatë, këtu Izraeli po rritet në lagjet e varfra duke ngrënë të mbeturat, duke mos patur rroba shumë të pastër. Ata kishin udhra dhe qep atje. Ja? Udhra dhe qep, po. Ata janë sklever, dhe pse dolën nga Egjipti, ata vazhdimisht po thonë, ne dëshirojmë të kthehemi. Tani ku qëndron ndryshimi? Ndryshimi është që Mojsi u pati një takim me Perëndin ball për ball në Ferishtë. Kështu Kur ai nxjerr jashtë Izraelin, japse ai i sill drejtë tek mali sepse a i thot, unë dua që ju të përjetoni atë që përjetova unë, por kur përëndia vjen poshtë malit, ata të gjithi kënë me vrap dhe thanë, ne nuk e duam këtë. Ne dëshirojmë që ti ti flasësh përëndis, na thua e që fardoj që a i të thotë dhe ne do të të gjojnë dhe do të bëjmë. Japë se më vonë kur përëndia i thot mojë siut, a i dini që farë? Dhe kjo është e 33, shkoni të merë token e premtuar. Unë do të dërgoj një ëngjëll, por unë nuk do të shkoj. Prezenca ime po. nuk do të shkoj, Mojsi u tha, në asnjë mënyrë. Po, nëse Perëndia do t'ja kishte thënë këtë Izraelit, ata do të festonin po. dhe do të shkonin, sepse nëse u morën në Egjipt pa Perëndin, ata do të marrin shkretëtirën e Harlisur, tokën e premtuar të Harlisur po. me një njënjë. angjëll të zgjetur. Por Mojsi u tha, nëse prezenca jote nuk vjen me ne, po, mos na atje. Dhe ai ishte në një vend të thatë dhe kishte munges bollok. Po. Kjo më pëlqen. Mirë pra, le ta marrim atë nga ana konceptuale dhe ta bëjmë personale. John, çfarë mësove nga stina e shkretirës? Un kam mësuar në stinën e shkretirës time që shërbesa, premtimet që Perëndia ka bërë në jetën time nuk ishin përfundimtare. Zbulova që përfundimtare ishte prezenca e tij sepse unë isha kaj shumë i shqetësuar për prezencën e tisa që kura i manifeston të vetën e për të ndryshme, kuptoj e që më në fund kjo ishte qëfar zemrajme të shironte. Dhe unë jam mirë një njohës që a i e bëri këtë Liza, sepse kam parë kaj shumë njërës të hy në shërbes apo në thirjen e tyre, qoftë kjo trekti apo arsimim, dhe ata e kam bërë atë një idhull. Me fjallë të tjera, ajo bëhet për ta më e rëndësishme se vetë për ndia. Dhe japë se sh sepse njerëzit kur nuk kanë mësuar që dëshira jonë përfundimtare, nëse e vërtet një besimtar, është që të qëndrojmë në prezencën e Tij. Është përgjimi i Jezusit, po absolutisht. Dhe ndërsa po flisi, unë po mendoj se si Jezusi kur ishte në shkretirin e Tij, në agjërim dhe në mungesën e miqve, ai ishte vetëm dhe Satani vjen tek dobësia e Tij dhe vazhdon ta tundoj atë me gjërat që duket sikur Do në angopin, por a i vazhdojnë të thotë, është kruar, është kruar, është kruar, dhe a i e burit të qartë që ne jetojmë vetëm me antë fjales të përëndisë. Ne nuk jetojmë vetëm me bukë, dhe a i vazhdojnë të luftojnë me këtë ide që përëndia është i vetëmi për këtë. Kështu që unë e dua këtë. Ja se si duhet të pozicionojmë zemrat tona në këtë stin dhe kjo lidhet gjithashtu me ku duhet të mbështetemi, me pozicionin ton të zemrës dhe në çfarë duhet të mbështetemi. Po shoq Davidi, shkretëtirën e, Davidit është shumë shumë intensive. Do të them, ai jo vetëm jeton në shkretëtirë. Ai ka një mbretë të fuqishëm me një ushtri të fuqishme që e kërkon atë për ta vrarë apo jo. Dhe për mua, më tepër se një mbret i fuqishëm, një figurë atërore, po e kërkon dhe po përpishet po, avras. Sa shkatruse. Po, dhe unë mendoj se ka shumë njërës që do të tiko ështën. Leta harojmë, figurë atërore, a ishte shte njatë. Doa të themë, David po, i tha, ati. Po, sa uli shte njatë. Po, kupton? Po. E sakt, pra nuk ishte vetëm një mbret, ishte... Ishte ati ti, ishte një atë shpirtëror. Njatë, një, atë, një atë. autoritet, po. Një autoritet dhe mardonja më ngushtë për një birë. Pra kemi një baba, dhe një mbret. A jetojnë atë palat, a ishte i martuar me vajzën e mbretit. Ky është baba i. Po pra, si e pozicionojmë në zemrën tonë? Kjo duhet të jetë e vështirë, që duhet të ndihet si viktim dhe i refuzuar, i keq kuptuar dhe i keq përfaqësuar. Si e poziciononi ju? Pra gjaja më e bukur për Davidin është njohuria që marrim në shkretëtirën e tij tek Psalmet. Pra Daviti bëri një deklaratë tek libri i Psalmeve, ai tha: Unë e kam vënë Zotin gjithmonë përpara meje. Më pëlqen shumë kjo fjalë. E kam vënë. Nëse kondicioneri unë do të ishte 22 gradë Celsius dhe po të jetë shumë nxehtë jashtë do, jet do të jetë 30 gradë. Kondicioneriun do ta mbajë temperaturën e dhomës në 22 gradë. Nëse unë hap derën do të ishte pak më nxehtë, por kur unë mbylld derën kondicioneri do të vazhdojë të sjellë temperaturën 22 gradë. Çfarë Davidi po thotë është Un jam në këtë situatë, po duhet të kujdesem për gjendjen time të përditshme. Më duhet të gjej si as tok një shkëmsonte, më duhet të gjej një shpellë për të jetuar sonte. Un kam për të bërë këto gjëra, por kur mendja ime është e lirë, un do të kthehem në zemrën time duke qendruar tek ai. Prandaj e ai thot, ti je perëndia im. Un un do të kërkoj me pasion në një tokë të thatë e të etur. Kështu A i po më mirë të bëjmë një portier në shtëpin e përëndis vetëm për të parë bukurin e ti, se sa të banoj në shtëpin e të pabezve. Pra, Davidi vendosi zemrën e ti, shpirtin e ti, në pozicionin e duur në shkretë të tjërë. Unë jam knashur ndërsa dërsa shkruar librin Adamant, shikoja Davidin që gjithmonë thëriste, përëndi, ti e shkëmbim, ti e shkëmbim, dhe më pas ishte, ti e strea ime pa ti e shentoria ime në vëndin e uriz dhe në vëndin e mungesës. A ishte shkëmbi që ndoqi Davidi. Mirë, a ndoqi Mojsiu dhe fëmitë e Izraelit të mbushkretë. Oh dhe më pas ishte Davidi që e kërkoi atë shkëmb që ishte më i lartë se unë në të gjitha të sin. Pse Perëndia duhet i heshtur në shkretir? Ai është, le të jemi të sinqert, ai është. Ju e dini Isaia ja në fakt shkroi për këtë tek Isaia ja 45. Ti e Perëndia që e fshe veten tënde. Sa fshe Perëndia veten e tij për të na ndeshuar ne? Kur? Për të na braktisur ne? Kur? Për të krijuar një uri të madhe? Nëse shini tek antiku i kantikëve, i dashuri vjen tek dera dhe troket, dhe ajo vonohet pak se ndoshta ajo e ka marr atë paksa për të mirë Po, ajo i ka larë këmbët tashmë, ajo i speshi po, i kam larë këmbët, po e ka bër. Dhe kur ai vjen më në fund, ai nuk është atje, dhe ajo po e kërkon kudo. A e keni parë të dashurin tim, a e keni parë të dashurin tim? Këtë bën perëndia me ne, sepse ai e di që ne jetojmë në mish. Dua të them, ju blini makinë të rresot, është lajm i vjetër, për dy javë. Ne jetojmë në mish apo jo? Por perëndia po thot, Unë dëshiroj të arri zemrën tënde. Unë dua që dëshirat e zemrës tënde të bëhen më të forta se dëshirat e mishit tënë. E drejtë. Mendoj pak për këtë. Nëse përëndia vazhdo në të nabekoj se jashtëmi në shqisa tona, ditë pas dite, ne do të mbeteshim bebe frimërore. Qëfar përëndia thot është, unë dua të zgjoj. Unë dua të zgjoj atë burrin e brëndshëm. atë gruan e brëndshme që të mëndjek mua, sepse atje do të, të gjeni kënajsi. Ajë nuk po bën këtë për të bërikesh a i nuk po e bën këtë për të natalur ne, a i po e bën këtë për të mirën tonë. Më kujtojtë kur për përpishë është atë kuptoja se qëfar bën përëndia me shkretiren. Për mua shkretirat janë këto sin të qeta, janë një loj pushimi, kur përëndia është duke u bërë fërshok, gati për të vendosur, uh, uh, një fazë uh, uh, re për ty, uh, dhe kështu kjo është koha jo në qëtsis. Palem derit, pak një uri nga libri parival. Pra kjo është koha qëtë kur përëndia duke si kur asë gjë nuk pëndodhë. Perdi është e mbyllur një jetën tënde, ti si nuk mund të shosh se qëfar pëndodhë, nuk mund të dëgjosh se qëfar pëndodhë, por aktualisht po kaloj këtë fazë për në sinën tjetër, dhe kështu më pëlqenjë që a i do të apërdorat sezon për të napërvuar dhe gjithashtu vequar. Për diçkat ma një që për, për ime të ashtë në par, më të uaj. Mende Dhe krejt pa pritur, kur i hapet, është... është si magjishë sa po ka ndodhër. Wow. Po. Wow. Ne jemi në një vend plotësisht ndryshe tani. Jemi. Po. Po. Vërtet. A janë tragjeditë tona dhe shkretira tona njëjta gjë? Hm, mm, jo. Ja. Një tragjedi. Ato mund të jenë, po a janë gjithmonë kështu? Ndoshta, jo. Ja. Kuptova. Ndaj le ta shohim pak në këtë mënyrë. A mënirë. mund të dallone? Pra linja ndarëse që unë besoj. Dhe Jezusi e bëri të qartë. Ai tha, "Vjedh si vjen për të vrarë, vjedhur dhe shkatruar. Në këtë botë ju do të keni mundime, pse? Sepse ai është Perëndia i kësaj bote, apo jo?" A i tha, por unë kam ardhur që ju të keni jetë dhe ta keni me bollëk. Shkretë të tira nuk është përëndia që thot, o ti do të kalosh një tragedi, unë do të të mësoj si ta kalosh. Por është përëndia që thot, unë do të të qoj në një vend për të të bërë të ditur që ti nuk jeton vetë me buk, ju nuk jetoni me këtë botë fizike, ju jetoni me shdo fjalë që vjen nga goja ime. Këtë i tha i fëmive të Izraelit kur ata ishin e shkretë të i thotë Jezusi satanit, hej, njeri nuk ronë vetë me bukë, mos u përpiq të më bësh të qëndroj vetëm në këtë sferë fizike. Uria ime u kthye, por unë nuk do të përdor fuqinë e Perëndis për të kënaqur mishin tim. Perëndia do të kujdeset për mua. Dhe Perëndia e bëri, ai dërgoi ëngjëjt pas fundimit dhe ata e ushqyen atë. A mund ta imagjinoni? Por por qëllimi kryesor është të të bëj ty të kuptosh se çfarë dëshiron ti në të vërtetë. Po, Shikoni. Ne nuk po. jemi të vetëdijshëm si çnia njerëzor. Mishi ynë rrethon. Zhurma që vjen nga jashtë, ne nuk e dimë se çfarë duam me të vërtetë çfarë ne duam në të vërtetë që do të na sjellë kënaqësi më shumë se çdo gjë tjetër është që të jemi në prezencën e tij duke dëgjuar fjalën e tij. Mendoni pak për serafinët që janë tek froni i ti. tij. Ata po thrasin, i shenjt, i shenjt, i shenjt. Ne kemi krijuar dhe një këngë të tillë, por njerëzit hapin gojën si të përgjuar. Jam dakord, është një këngë, është një këngë e bukur. Ata milenialët i kanë parë ata. Ata janë si mirë, është këngë e këngë. dhe do të jetë. Por sidoqoftë, ata ëngjëjt nuk po thon. Perëndi kam 10 trilion vjet që e bëj A mund të bëj një pushim do të shkoj të shoh po. disa nga pjesët e tjera të universit. Ata nuk duan të jenë as tjetër, sepse nuk ka asgjë në të gjithë krijimin më të mirë se sa të jesh në prezencën po, e krijuesit. Nuk është rrove plotësisht të punën e tragjedisë. Pra një tragjedi. Po. Një tragjedi. Ja, pra një tragjedi, ja se si ndihem unë për tragjedinë. Perëndia do ta përdorë një tragjedi. Mirë, tragedi. po. Do thoja se Perëndia nuk është autori i tyre. Por ai kur nuk është autori një tragjedie. Ai kur nuk është autori një tragjedie. Po por ai do ta përdor atë. Dhe ndonjëherë çfarë ne mendojmë se është tragjedi është aktualisht një fillim i ri. Më kujtohet se kam qenë ato që e quaj tragjedi relacionale dhe perëndia sikur thoshte, nuk jam unë. Unë do të të, të nxjerr jashtë kësaj marrëdhënieje sepse do të të sjell në një sin vetmie. Tani unë mund të zgjidhja të refuzoja të sin vetmie. Por perëndia po më thoshte, jo, Unë do të sjell tek vetja ime. Kështu mendoj se Perëndia mund ta përdorë një tragjedi. Tragjedia mund të aplikohet tek inspektori i gjë. Po. Po. Dhe kështu po. ne duhet të jemi. njerëz i... mendojnë se një fëmijë që po vdes, apo kanceri, apo gjëra të tilla, këto a do të ishin në njëjta gjë si shkretira? Jo. Dhe Por, dhe Perëndia do ta përdorë. Ai Perëndia do ta shpëngojë dhe ai po mund ta përdorë atë. Ai përdor atë për të naritur ritur ne. Absolutisht. A fleti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org faqja për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidhjen gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe. Libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Pra, le të themi që dikush është në një stin të shkretirës oh. dhe ata thjesht ndjejnë kaq të zbrazët dhe thahen, ata janë ashtu në gjendjen e mirëmbajtjes së përditshme. Kur ti je në atë lloj stine të shkretirës dhe zbrazisë, si mirëmban marrëdhëniet e shëndetshme me njerëzit e tjerë? Çfarë bën Mirë, para se si gjithash ata janë bosh. E drejt. Dhe unë në fakt nuk e kam trajtuar plotësisht këtë tek mësimet. Por kur unë isha bosh në atë periudhë kohë, kur isha pastor i të rinjve, shkoja tek Messenger International, ku e tranzicionit ato 18 muaj. Kur isha duke u lutur një ditë, Zoti më tregoi se që të përtëria ka cekun me lëkur dhe duhet të isha plotësisht bosh. Mbajsja duhet ishte pa verë. Ta një vera fletë për prezencën e prekshme të përëndisë. Dhe mbaj me një vegim, pash një dorë, të kthej ka sekun e verës për mbys ishte plotësisht bosh dhe aty fryma e shenjtë më të rrotë. Pra, pra si po shërbej po? ti në Astin? Çfarë po bëje pra, për mua? Po, do të dal edhe aty. Kjo krijon një uri të pashuar për të ndjekur Perëndin ose një uri të pashuar për të ushqyer mishin tim. Një nga të dyja, sepse unë do të bëj njërin nga të dyja. Kupton? Pra, kur jam në këtë kohë, sjellja e dur, duhet të jetë të ndjek Perëndin në të vërtetë ju do të përfundoni duke e kërkuar më shumë përëndin, edhe pse nuk po meni përgjigje të shpejta, dhe prezenca e prekshme është e leht. Kjo kryon një kërkim. Por gjëja dytë që është shumë e rëndësishme, është që ju me qëllim u jep një njerëzve. Dakor. Pra me fjalë të tjera, si a bën kërë e zbrazët? Tundimi është se duat të kem një fest keqardje, duat të fokusohem të këvetja ime. Dhe unë dhe u përqendrova te aty në atë mësim që përgëzimin e vendosur para ti ai duroi atë periudhë shumë të tmerrshme kohore që duhet të kalonte kur vazhdojmë të shërbejmë të tjerëve para nesh na ndihmon të mbajmë mendjen jo nga vetja dhe jo tek ato që ndiejm tani Unë besoj se një nga gjërat më të rëndësishme që duhet të bëjmë si besimtarë në këtë botë është që zemra jonë të shërbejë qoftë Zotit apo njerëzve të tjerë. Dhe nëse e bëjmë këtë, ne qëndrojmë të shëndetshëm. Hmm. E di më kujtohet një stinë e tillë martesën tonë. Kjo ishte shkretir për mua. Po. Dhe un isha unë qaja dhe thosha, "Perëndi, ndiem e me uritur. Ndiem kaq bosh. unë nuk e ndiej këtë dashuri që doja të ndjeja." Mm -hmm ose ndihesha sikur po e merrja këtë dashuri nga ty. Dhe më kujtohet që në mënyrë të dallueshme Perëndia më tha: "Më thuaj, a jam unë mjaftueshëm për ty?" dhe kur fillova të adhuroja përëndin, sepse mendoj se kemi nevoj të praktikojmë, sepse po. ti mund thua shtë tjerve shërbeni, por nëse nuk keni diçka të gjallë në ju, ju nuk mund të shërbeni në të vërtet. Pra kur filloj të them, ti e mjaftë për mua, ti e mjaftu për mua, dhe adhuroj vërtet në shkretir, vjen një vënd ku përëndia bëhet më shumë se mjaftë për mua, dhe kura i bëhet më shumë se mjaftë, atë herë kisha mjaftu për ti dhe të tjerve. Dhe kështë e ragimi më parë, ne kërkojmë përëndin në fakt më shumë po. kur nuk jemi në shkretë Nëse i shikoj stinët e shkretët i rësë se jetësime, kohën, kohën kur largohem, pavarësisht nëse është jashtë në një vend të shkretë ose është në Biblën time në studimin tim, koha që unë kaloj duke kërkuar Zotin është në të vërtet më shumë se kur jam në vendin e fryqëm të zonës sa sa i stine që a i më ka thirur për të. Dhe ti dhe unë jemi shumë të ndryshëm, sepse për mua të kërkosh Zotin është më ndryshë se sa të adhorosh. Adhorimi është kure bëj, pavarësisht pa. Varsisht, nëse e shoh apo oh. jo. Ja. Dhe mendoj që ky është një mjet tjetër. Pra njerëz, lexoni, lexoni fjalën, shpallni premtimet, kërkoni fytyrën e tij, por ai është fshehur në atstin. Pra çfarë un bëj? Është se këndoj nga shkretira dhe them, i them atij që ai është për mua, ashtu siç bëri Davidi, edhe kur nuk e ndjej atë. Mirë, kemi pyetje shumë të mira këtu. A shkretira pjesë e planit perëndis? Apo është diçka cilës duhet të ikim? Më thuaj. Absolutisht pas një herë dyshimi. A mund të Jesusi... arrisem jashtë? Jo është oh, pjesë e planit të Perëndisë për jetën rejdo, tënde. Tani, taj. nëse nuk dëshirojmë të jemi pran ti dhe nuk duam të përmbushim atë të që Ai na ka thirrur të bëjmë, atëherë nuk e kemi këtë. Atëherë ne përpiqemi të jemi jashtë dolësh kreto tire. Një gjë që nuk e thash dje, ju nuk keni pse të kërkoni shkretëtinë. Fryma ja. e Shenjtë do t'ju çojë atje. Pra ashtu siç thash, Jezusi vjen ai pagëzohet. Perëndia e afirmon atë përpara të, për të gjithëve. Ai nuk delen me ded sociale thoi, "Hej, po takohemi të gjithë në Jeruzalem, le të bëjmë një fushatë të madhe. Ai më një herë çuat nga fryma e shëndet në shkretë të tir, që të testohet për 40 ditë nga djalli. Pra, dhe Perëndia nuk do të lejojë kurrë të shkojmë në një sprov për të cilën nuk na ka dhënë forcën për ta kapërcyer. Kjo më pëlqen. E dua atë premtim. Pra, është pjesë e planit të Perëndis për jetën tonë, nëse ne dëshirojmë të rritemi për të qenë më afër Pra, ajo që më kënaq në këtë kurs është se besoj që do t'i ndihmoj njerëzit. E pranoj këtë. Që të mos ndihen të refuzuar, mm -hmm, mm -hmm. të mos ndihen aq të braktisur, por të kënaqen për të. Unë e theksova dje se kur shkoj në palestër, kur nuk kam parë një djalë të qaj, për faktin që do të ngrej edhe 10 kg të tjera. A i shti kënachur, a i e di se do t'ja dalë, a i shë gëzimin që është për para ti, a i dëshiron një biceps më të math, a i dëshiron një triceps më të math, një kararon më të math, kjo është gëzimi për para ti, kjo është një ilustrim naturali të gjithve ne. Dhe kjo është ajo që farë shpresoj për këtë kurs. Të pikturoj një vizion për këtë që do të kaloj në këtë kurs. Për të parë thellë në shkretë të tirë për mbushin e premtimit. Êshtë një mardhënje me ngusht me Jezusin. Nuk me ndoj do të gjithë tjetër. Ta që ndodhem në mes të kse shkretë të tire dhe kam një mbret që pa më kërkon me një ushtri dhe jam duke fjetur në jastëk Jo. Ti po fleni as të? Po flas për Davidin tani. Sigurisht. Pra nuk duket sikur un po gjej rehatin në rrethanat e mia. Sigurisht. Sepse Perëndia dëshiron, ai nuk dëshiron asgjë në botën tonë fizike, apo që rrethanat tona të jenë ato që sjellin si gëzim. Sepse ai po përpiqet të thotë, un po ju vendos kur ju jap këto gjëra, trajtojeni siç duhet. M'pëlqen kjo. Ja. Dhe do ta them sërish. Davidi pati një shkretë të tirë 12 vjeqare. Sauli kur? Sauli kishte një përullësi të reme. Perëndia tha, "Unë të kam sjell në shkretë të tir për të të përulur." Davidi erdhi me një përulje të sinqert. Sauli kishte një përullësi të reme, ai fshihet. Ai nuk dëshiron këtë pozicion prej mbreti, por ai merr fitoren e tij të parë dhe ndërton një monument për veten e tij. Dhe tani mendon se mund të bëj atë që Perëndia i tha të mos bëj. Nga kjo po na mbron Perëndia. Pëlqen kjo. Pra Sauli ishte një udhëheqës i pasigurt pa. dhe, dhe Davidi ishte një udhëheqës i sigurt, jo në veten e tij, por në Perëndin. Unë do të bëj një përmbledhje të shpejtë për këtë. A pjesë e planit të përëndis, nga jo që posua, po po, nëse është gjithmon pjesë e planit, nëse dëshiron një është përëndin dhe delë mëj fort për e saj, atëherë mosë përpisht të ratisësh, kalo për mes procesit, pra si e diti se kjo është, si e diti kur si nga shkretirës është gati të fundoj. Bëhet më keq. O, oh, a e tregove historinë e barit? Po, e thash. Po, më kujtohet. Nuk është pjesë e temës dje. Por e kam treguar. Më kujtojt e kur erdhe në shpi. Dhe the që shë... Po, dhe mbaj me në tragimi. Unë nuk isha e lumë për këta. Por, nëse shikojmë Davidin, a i filloj në mënyrë shumë intensive, por sa më gjatë shkonte, a shmë intensive bëshë. Dua të them vitet e fundit, përvoja e Davidit ishte pothuajse e padurueshme. Nëse shohim se çfarë ndodhi me Amalekitët, çfarë ata i bën si lagut, ata rrëmbyen gratë e Davidit. Tani burrat e tij janë gati të kthehen kundër tij. Unë nuk e imagjinoj dot atë skenar. Ke jetuar në shkretëtir për 12 vjet ti ke 600 burra që janë miqtë tu të fundit në të gjithë planetin dhe tani ata kthehen kundër teje. Ata duan të të godasin me gur për shkak të vendimit tënd. Dhe është si por ai e inkurajon veten në Zotin dhe forcon veten e tij në Zotin. Ishte disa ditë pas kësaj që ai bëhet mbret i Hebronit. Vetëm po, disa ditë më pas. Dhe në fund ishte më keq për Jezusin. Absolutisht. Po. Ja Jepse unë besoj se Biblia nuk na jep tregimin për 40 ditët. Na tregon kohën më të keqe që ishin tre të fundit. Nëse shikoni këtë dhe kuptoni këtë, më kujtohet që kam predikuar një mesazh disa vite më parë. Sulmi më i madh kundër të korrave të tua vjen pikërisht para kohës së korjes. A të kujtohet kur mbollëm domate në Florida? Po, Ato dukeshin kaq të bukura apo jo? Dhe ne ishim të kënaqur. Kishim rreth një javë më shumë që kishim dalë sepse u larguam si një udhëtim tre ditor. Dhe karkaleca kaq të mëdhenj, hëngrën secilën prej domateve tona. Po? Po. Dhe kjo është kur Perëndia më tregoi mua sulmin më të madh të të korrave. Sepse armiku dëshiron të korrat. Po, ai nuk dëshiron ta mbjell, ai nuk dëshiron të kujdeset, po, ai dëshiron ta vjedh atë. Do më lejoni t'ju jap një shembull tjetër. Jeremia ishte në vendin e zaurimit nga shkretë të tjera ti. A i tha, përëndi, a i tha, se ti e, se më duke shka i pasigur të për mua. Apo jo? Po. Ja? Dhe përëndi i tha ti, nëse ti ke të lashe me këmësorët, qëfar do të bësh kur të dalin u shtaret ose si do të hysh në garë me kuajt. Dhe çfarë perëndia po i thot atij është brohëri te Jeremia. Do të bëhet më keq, jo më mirë. Kjo është maniç. Ky është momenti kur ti mendon se nuk mundesh të bësh asnjë hap tjetër më tej, dhe kjo më ka ndodhur mua. Mu kujtohet kjo. Edhe mua. Kjo është perioda kur thoja Zot, ti je besnik, ti je besnik. Nuk mund të thoja asgjë tjetër veç se ti je besnik. Dhe vetëm disa ditë pas kësaj shpërtheu jeta. Dhe kështu ti e di që po del nga shkretëtira. Dhe jeta shpërthen ashtu si perdet që hapen në dhe timon të shorë skenë. Dëshmëroj të kësoj diçka që thejë nëse dikush e ka humbur këtë pjesë. Kur gjëndja o bërshumë keqë, gjithë shka që bërë i shëtësoje, përënditi e besnik, pa. dhe mendoj që ka diçka shka të këtu që të bëndë të mos flasësh më, sepse besnikëria e përëndis është gjithë shka që mund të hashë është buka jote për e përdiqme, është si uj për ty, a është burimi besnik, a është mana, mirë, diçka tjetër, kjo është një pyetje e madhe. Qfar përnë kur tash ke kryuar një ishmael? Pra diçka e tipit, po jeton me të në shpinë tënde, çfarë bën me të? Jepi një shishe ujë dhe bukë dhe dërgoje në shkretë të tjerë. Jo, bëj shaka. Ti kujdesesh për të. Nëse është diçka që mund ta vrasësh dhe kjo nuk ndikon askënd, vrite. Pra me fjalë të pra, tjera, prapri, ne lindëm. Nishma e nuk do të jetë kur një person. Unë thjesht do Unë të të përgjigjja. Ne lindëm shërbesën Bevir. Pikërisht një shpërndar. Unë e linda. Unë linda shërbesën Bevir plotësisht duke u përpjekur të sjellin në jetë premtimin e Perëndis për jetën tonë Qipri në forcë të tij. Ti pritove gjithçka dhe kishe kutim postar të gabuar. Vërtet. Po. Por le të themi se kanë bërë vërtet diçka ku tani ndikon një tjetër qenie njerëzore apo një grup qenie njerëzore dhe kam lindur një lloj Ismaeli. Po. Tani ti duhet të kujdesesh për këtë. Abrahamit ju desh të kujdesej për këtë situatë. Dhe kështu Ti nuk thua thjesht, si ajë që nuk dua që njerëzit të thonë është, o, oh, u martova me një person të gabuar, kështu që po e divorcoj dhe do të martoj me personin e dur, që është plotësisht e gabuar. Ti e martuar me këtë person, që ndroj martuar. Perëndia mund të të bekoj nëse ti e mban atë beslidja, a kuptoni? Pra mos bëni një gjirat të tila. O, oh, ti e burimi në shmael, burimi sa kështë atje. As mos shko atje. Kjo do të shkatroj fëmijet, bashkëshortin të ndë. Vura që ja bëjnë këtë grave, Po, po, e vërtet. Po. Kështu që dhe në fakt burrat shumë më tepër po, se sa gratë. Po. Isha në telefon me nënën time këtë mëngjes, unë i thash: "Mami thjesht, të shkatërron të shohësh se çfarë ndodh me njerëzit kur baballarët nuk janë baballar." Unë i thash: "Mami, akoma më keq mamat." Ajo tha: "Po." I thash: "Kur baballarët nuk janë baballar, fëmijët ngatrohen vërtet." Po, po. po. Ajo thën lidhje. Por perëndia mund ta rregulloj po. Në rregull, pyetje shumë e mirë. Si e dimë ne kur po shkojmë drejt në stinën e verës së re? Kjo është pres. Një stin. E verës së re. Po si e dimë ne? Ti sa po the se pran fundit të shkretirës bëhet më keq. Po, pra e pa përballosh. Pra, ti si përmendë pak më parë për verën e re. Si e di un se po hyn në një stin të verës së re? Cilat janë disa nga treguesit? Premtimi i Perëndis. Gjithmonë ka një premtim. Toka e premtuar në anën tjetër të shkretëtirës, Ky është premtimi i ti për ne. Nëse ne jemi besnik për të trajtuar shkretëtinë siç duhet, me fjalë të tjera, ne nuk ankohemi, nuk mëkatojmë, nuk biejm në tundim për të mëkatuar. Ne tante ka i mbajmë sytë tanë tek Ai. Ne ushqemi tek. Fjala e tij më shumë se sa ushqimi ynë i nevojshëm. Më pëlqen mënyra se si Jakobi flet për Jobin. Ju e shikoni fundin e synuar nga Zoti. Wow. Kishte të bënte me këtë. Ta bekoj atë dyfish. Më dgjoni, nëseheni në shkretëti ka një tokë të premtuar. Nëse vetëm dëgjoni atë që tregohet nga fjala e Perëndis në këtë kurs, do të vi vera e re. Po vjen një premtim. Ka një tokë të premtuar që po vjen. Është e sigurt, ai është besnik. Ai nuk do të sjell ty në fundin e kësaj stine nëse ti ke qenë besnik ndaj tij dhe të mos ketë asgjë për ty. Po, më pëlqen kjo. Dhe sërish mendoj si aludim në një sin kur ti e di se po shkon tek vera e re, që vera e vjetër ështar, është tar, po, po. është bosh, është po. bosh. Në rregull. Kështu që ne duam të mësojmë nga njerëz që e bëjnë mirë shkretirën dhe kush nuk e bëri atë më mirë se Jezusi. Çfarë modeloja ai për ne në shkretir? Është kaq e rëndësishme dhe nuk besoj se është rastësi që Luka dhe Mateu e kanë regjistruar gjithë këtë. Dhe mendoj në fakt edhe Marku nëse nuk jam gabim. Ai përdori fjalën e shkruar të Perëndis për të luftuar tundimet për të mos iu bindur Perëndis. Po. Është shkruar. Që do të thosë në dyra se çfarë shkruar. Unë dëshiroj, dëshiroj që shikuesit, studentët tanë ta dëgjojnë këtë. A i nuk tha, përëndi lërgojë djallën nga këtu. A i foli drejt për drejt djallit. Ti nuk e përdor shpatën të këpërëndia. Ti e përdor shpatën të karmiku. Armiku. Armiku është fryma e kësa epoke. Fryma e botus. Ti i fletë direkt ati. është shkruar. Përëndia do të plëcojë nevojat e mia. është shkruar. Në vuratat e Jezus Krishtit jam shëruar dhe jam bëri plotë është shkruar. A i është urtësia ime. Unë kam urtësin e përëndis. Qëfar do qoftë, është fjala e përëndis që fletë në këtë situatë. Më kujtojë, John, dërsa ti po flisje, më kujtojë që ti dhe unë kur martuam në filim, gjithë shka për shkon të keqë. Në uzgjuam një dit, gjami makinës tonë shpërtheu nga dzesia dhe ishte për para se diljes makinës. U shpua goma, po. dinama u prish, Ne nuk kishim para mjaftueshëm për të ngrënë jashtë, por nuk kishim karburant mjaftueshëm për të ardhur në shtëpi për drekë. E merrnim drekën me vete e gjëra të tilla. Dhe më kujtohet kur punoje ende te Rockwell dhe un punoja në Kish, dhe telefonova e të thash, un po qaj dhe nuk e di se çfarë po ndodh. Dhe un isha në telefon dhe fryma e perëndis na mbuloi të dyve ne dhe të kujtohet, ai na tha un nuk jam ai që qëndroj midis jush dhe nevojës suaj. Ju duhet i flisni armikut sepse ne ishim o perëndi Pse nuk po bën këtë? Ne japim të dhjetën, dhe ne po bëjmë këtë dhe gjithë shka lëvizi. Ne filluam të flisni. I folëm situatës në fjallën e përëndis. Nuk, nuk i folëm përëndis duke i thënë, Pse nuk po e bëm këtë? Po thoshim ne japim të dhjetën, ne jemi fmit të përëndis shumë të lartë, Ne qortojmë gllaboruesin në emrin e Jezusit dhe asnjëherë me sa juar kundër nesh nuk do të begatoj. Çdo gjuhë që ngrihet kundër nesh, ne filluam të flisnim fjalën e Perëndis. Dhe më kujtohet që gjithçka lëvizi për ne kur ne ndaluam së pari Perëndin si një mbajtës, oh perëndin si ai që është siguruesi, por një armik që po na pengonte. Kjo është një pyetje shumë e mirë. Ai thotë, nëse një nga përkufizimet tuaja për të qenë një shkretë të tir, është mungesa e pranisë së prekshme të Zotit. A do thotë kjo se kur jemi në këtë sezon të shkretirës, nuk do ta ndiejmë kurrë praninë jo, e tij? Pas pak, kishte raste. Ka raste që Zoti ti e di. Te jep një oazë. Mbanimet bitë e Izraelit dhe ata që vinë në Elam dhe aty ka palma dhe burime dhe ka kofreskuse, por perendia di se kur ti ke nevojë dhe i të dërgoj sërish. Pra përgjigja është po. Përgjigja është po. Ka ko që më kujtohet kur prezenca e ti ishte shumë e fort në intervallet e larta. Kur isha në shkretë të tirë? Perida ko e shumë do me thënëse. Periuda ko është shumë domethënëse. Kjo është e mrekullueshme. Këto janë disa nga pyetjet më të menduara dhe provokuese dhe përgjigjet. Faleminderit. Faleminderit. Vura syzet për të të marrë në pyetje. Tani mund të heqësh syzet. Ja tek e hoj. Ka qenë nder për mua të të kisha këtu për të më bërë këto pyetje, sepse unë të çmoj ty shumë dhe të shoh ty si një zë kryesor në trupin e Krishtit sot, jo vetëm për gratë, por për ne burrat. Dhe të falenderoj për atë që ti bën Liza, ti je një shembull i vërtetë. E di çfarë? Po të mos kishe qenë një bashkëshortin kurajues në shkretirat të zbrastit e jetës time, unë nuk do t'isha ullur këtu sot. Pra ndaj falem derit që e ke bërë këtë përmë. Të përra. duha.